Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora dhe Donaldi janë sërish në qendër të vëmendjes. Ata kanë qenë të dy të ftuar në dasmen e Arber Hajdarit. Bora dhe Donaldi janë filmuar shumë të lumtur dhe dashuruar me njëri tjetrin, teksa her pas here janë parë duke kërcyer së bashku. Dhe në fakt, videot më poshtë tregojnë më së miri marrëdhënien e konsoliduar të dyshës. Çifti ishin në praninë e Romeos dhe Lori Hoxhës, ndërsa duket se kanë shijuar në maksimum atmosferë në dasëm. Në disa video të publikuara në rrjetet sociale, dy shoqërinë teksa hedhin vallë në përqafim me njëri tjetrit. Thank you.